Mirëmbrëma, është ore pazakonshme, por ne vazhdojmë zgjerimin e koalicionit Alianca për Shqipërinë Europiane. Dy fjalë për koalicionin që kemi përballë. Me thënë drejtën, duhet pranoj që Saliu është fenomenal në konkurrencën e pashpirt që i bën Portokallis, sepse sot tha në 2009 ishin 35 parti, sot jemi 25 dhe kjo është një tjetër arritje e madhe. E quajti djathtë dhe të qëndrës, po në fakt, për këdo që e ndjek politikën në këto vite, nuk është gjikundi një koalicioni djathtë, po është një qëndër grumbullimi mbeturinash politike pas rënimit të 8 vjetëve. Mbeturina republikane nga shpërthimi i korrupsionit në Gërdec, mbeturina monarkiste të mbretërisë zullumeve këtu afër Ministrinë e Mbrojtjes, mbeturina demokristiane disa llojeve të mbledhura në rrugën e ateizmit korruptiv, mbeturina balliste nga koteci i pulave të korruptuara të oborit pushtetit Saliut, mbeturina pseudoqame nga halva korruptive e Havas dhe nga bollokumja korruptive e Qifes, mbeturina gjithfarë, ku sigurisht nuk mund të mungonte, o Zot, si mund të mungonte, kazani simbol i riciklimit mbeturina politike, lufteri i madh, gjuveli i përjetëshëm, që këtë herë ka përpirë edhe Hamzain tonë, Kastriotës. Kjo është qëndra që Saliu ja paraqet Shqipërisë në rrugën e luftës me Gjermaninë për të zënë vendin e parë në Europë për zhvillim ekonomik, se dytin e ka zënë në këtë mandatin e tij dytë. Dhe skena është e qartë. Në qëndër kemi mbeturinat e lartë përmëndura me Saliun në krye. Në mes djathtas kemi një PD pa Saliun, që i quajnë FRD, ndërsa përballë koalicionit të mbeturinave të rënimit 8 vjeçar, kemi Aleancën për Shqipërinë Evropiane, një front që shtrihet në të gjithë spektrin politik, ku bëjmë pjesë shumë parti, ende nuk kemi numrin përfundimtar, po janë shumë më shumë se sa koalicionit tjetër, nga e djatha që vjen prej rrugëtimit gjatë të përndjekjes komuniste me Spartak Ngjelen, Kurt Kohlen e të tjerë, tek e majta socialiste dhe progresiste që shtrihet mbi boshtin strategjik PS-LSI, duke përfshirë dhe forcat tjera qytetare që përfaqësojnë interesa grupimesh ndryshme, apo edhe një forcë e re, një forcë e lindur për t'i dhënë dinjitet një çështje shqiptare, siç është Aleanca Popullore, dhe këtu i uroj mirëseardhjen në këtë Aleancë për Shqipërinë Evropiane, Artur Dojakës dhe gjithë miqve të tjerë që i ftoi na bashkohen në këtë moment të përfshirjes në koalicion të një partie që vjen duke pasur në zemër një çështje, çështjen çame, por duke i ofruar opinionit publik dhe politikës një qasje të re që është e materializuar edhe në marrëveshjen që ne kemi firmosur, sepse për ne, Partinë Socialiste, çështja çame është një çështje e përfshirë në programin për një lindje shqiptare, por është larg së qëni një çështje që mund të shpërdorohet siç është shpërdoruar gjatë gjithë këtyre viteve e që mund të shfrytëzohet për të dhënë krah një ksenofobie të neveritshme, një nacionalizëm i dallkauk dhe një keq trajtimi të marrëdhënieve të fqinjësisë mirë dhe të faktit se jetojmë në një botë të re ku duam të ndërtojmë një Shqipëri Evropiane dhe ku çështjet tona
duam t'i zgjidhim në rrugë europiane. Artur. Përfitoj nga rasti të falenderoj kryetarin e Partisë Socialiste, zotin Edi Rama, për vlerësimin me fjalët e tij. Siç u thash, dy fjalë për arsyet pse ne komuniteti Çam me përfaqësues Aleancën Popullore ndodhemi pranë koalicionit fitues, pranë Partisë Socialiste. Jemi këtu pas konsultimesh të një pasnjëshme me komunitetin Çam dhe mbarë shqiptarët e kudo ndodhur që e mbështesin kauzën tonë. Jemi këtu sepse gëzojmë mbështetjen e faktorit ndërkombëtar për ta zgjidhur drejt çështjen Çame, ashtu siç e kërkon e drejta ndërkombëtare e lirive të njeriut. Jemi këtu si përfaqësues komunitetit Çam për të shprehur qartë distancimin tonë nga uzurpatorët e PDU-s me në krye Shpëtim Idrizin, të cilët e këmbyen kauzën tonë me drejtori matrapazesh dhe tendera korrupsioni. Në emër të Aleancës Popullore, të drejtuar nga Lëvizja Çame, falenderojmë Partinë Socialiste dhe kryetarin e saj, zotin Edi Rama, për vlerësimin që po i bën çështjes Çame duke ftuar në koalicionin fitues të zgjedhjeve 23 qershorit Aleancën Popullore si një parti pa ngjyrim politik, por si një parti gjithëpërfshirëse mbar popullore. Me pjesëmarrjen tonë në Aleancën për Shqipërinë Evropiane dhe daljen fitues në zgjedhjet e qershorit, garantojmë jo vetëm komunitetin Çam, por mbar opinionin publik brenda dhe jashtë vendit se pas qershorit i vjen fundi korrupsionit varfërues të ushtruar nga Shpëtimi Idrizi me shok. Çamria ka nevojë për ne dhe ne i duhemi asaj sot. Ju faleminderit. Mirë, atëherë ju falenderojmë dhe vazhdojmë të shtrim krahët e koalicionit ton duke vazhduar zgjerimin e Aleancës për Shqipërinë Evropiane. Mirupafshim.